Çka s'sheh njeri dhe na, kapak i tenxheres. Që kjo është pamja e bukur që shihet prej pjesës magjistrales të nelt. Ose ma mirë ish kon me ja fal dikuj që s'ka veshmbathje ose s'ka tesha, se sa me ardhë dhe me gjuj qito, se pas ka Përshëndetje miqtë e mi dhe shikues të shqiptar që krejt nga ona Arlindi. Tu dalë prej Prishtinës, domethonë pej dy shellave që janë, që vazhdon rrugës për pej Prizren, Ferizaj, Shkup, të lidh Podujevë, Mitrovicë, ku të lidh në rrugë për magjistrale. Që kjo pjesa qëtu menjëherë prej magjistrales, qëtu poshtë, u konë pjesë e stërmbushun e prej bërllogut, po me sa e di unë janë dalë e kanë pastru një herë. Po prap se prap, edhe pse është pastru një herë, na si është një jena bu apet, jena ardhë, kanë ardhë njerëz me bu prap bërllog. Tu ja nis pej dushkut pej qëti kauçit vogël, ose qysh me thonë kauç, alla shqiptarski, thas, dushka, Mbetjet punimit ndërtimor, qëto farë qoshet që janë, që kjo është e qyngës shporetit, me sa e di une, shkum. Domethonë që kjo është zedi thym, se po shi që ka blloka. Blloka domethonë komplet, blloka. Thas me mbetjet punimit ndërtimor, domethonë çkas, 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 çkas. Çka s'sheh njeri, Çka s'sheh njeri dhe na? Jastak. Krevata, pjata thyme, borna, plaf, çorapa. Domethonë që të çka s'po shika njeri, tesha, çka mos. Domethonë kjo është tmerr, na si të shohim dika pak që ka bërllok, na kështu me bu bërllok hala ma shumë, nuk këqyrim me pastru ose me majt paq, paqllëk. Kapak i tenxheres. Kapak i tenxheres. Një thes me kjo nëse nuk gaboj, shtrohet nër nër laminat nëse nuk gaboj, me sa e di une. Hajde vazhdojnë hala ma poshtë atje, ish një pjesë, Full me tesha që i kishin gjujt njerëzit. Tash a i kanë gjujt shkaku i mos përdorimit, a shkaku që s'e vynë unë s'e di, po tash të kqyrim. Hyrja për me hi qëtu ke pej këtyne lagjeve private që janë që janë prej Çakallavicës, ka bo marketi, qajo rrugë domethonë në pruni qëtu, në bazë lokacionit që e posh pej magjistrales, Janë vene të dukshme që shihen Domethonë që ti tu kalu me kerr dhe sheh bërllok nena Sa është e vlefshme kjo për, për shtetonin Paket Një ven I musht Me rroba Ose me tesha Tu ja nis prej veshmbathjeve dimërore Lojna të fëmijëve, jakne, kufer Ose valixhe Domethonë paska edhe të femnave edhe të mashkujve. Domethonë qëre. Që. Që kjo është pamja e bukur që shihet prej pjesës magjistrales të nelt e qëtu poshtë. Qito tesha menoj që ma kabull ose ma mirë ish kon me ja fal dikuj që s'ka veshmbathje ose s'ka tesha, se sa me ardhë dhe me gjuj qito, se paska këpuca, patika, Paska tesha të lloj-llojshme. Tu kon me ja fol dikuj na vini gjujnë. Na edhe ankohem edhe gjujnë. Kështu që kisha bo një thirrje na si popull mu pak mu vetëdisu për arsye që qëto gjeste, qëto gjana nuk buhen qëto. Jo qëto po kërka hiq, se e kanë venin adekuat, nëse nuk gaboj nëpër Nëpër qytete ka dhe shporta ku mundesh me lon sendet ose rrobat që ti s'i përdor mo, që mi marr dikush tjetër mi përdor në vend teje. Që sikur shikues t'nderum kaq kishim për sot, edhe herave tjera ju rujt Zoti mirë Tu shku për te lagjet ma luksoze të Prishtinës, që kjo pamja e bukur që të, tha na ja valla kall mali, valla ku mos mu kall, Tmerr çka ka në këtë Prishtinë. Të paktën qëto vene bre ku ka qësi bërllogi, ma me qitë naj kamerë të mshef dika, e me ja tha xhepin shqiptarëve se sa ka e, Prishtina banesa ose ndërtim ose beton, shumë bre kish edhe bërllog. Përshëndetje miqtë e mi dhe ju shikues të shqiptar që krejt nga ona Arlindi. Kem rrugës tu shku për te lagjet ma luksoze të Prishtinës. Rrugës tu kalu knej shumë rasisht ose shumë tepër rasisht tu kalu knej na veç ku na ra n'sy që kjo pamje e bukur qëtu ku punëtorët a kompanit e betonit që ku janë ardhë e kanë derdh betonin që s'ju ka vyft, ose beton i tepërt. Domethonë, t'ja nisi do pish që të në shkurreve që do, pe gumave të kerrit. Dhe në branik të pikapit. Branik i kerrit tjetër. Shilte për karrika, që e shule, vlla, derë, mbetjet materialit ndërtimor që e kubza, kubza të burrit, domethonë, qitu veç paska nis mu djeg, që kjo pjesa që që po shihet shkrumi, tha na jo valla kall mali, valla ku mos mu kall, Ka, ka tmerr. Tmerr ça ka në këtë Kosovë, tmerr çka ka në këtë Prishtinë. Që domethonë, ku e ardhe i kanë gjujt mbetjet e punimit ndërtimor, që e vlla thas, thas me bërllog, thas të mdhaj. Veç me ikë punës, se këta në kanë gjujt qëto punëtorët e ndërtimit, ose renovues të shpija, ma sakt, veç që sa stiropori, vlla, qysh mundeni, domethonë që vlla, je rrethun pi pemve, komplet, domethonë është krejt gjelbrim, 90% që është gjelbrim, Edhe veç kqyreni në çfarë gjendje kanë arrit me pru qit pjesën qëtu. Kjo është tmerr. Kjo është marre. Ne i bojmë thirrje edhe komunës që me ardhë të paktën qëto vene bre ku ka qësi bërllogi, ma me qitë naj kamerë të mshef dika, e me ja tha xhepin shqiptarëve se ata ndrysh vesh s'marrin. Qyre një arkë e marketit, dy arkat marketit qëtu ko kanë, Librez, librez sanitare. Emnin s'pja kallzojmë. Arkë e marketit. Thonë, kjo tmerr çka del njeri, del me raportu veç me një vend që ka bërllog deri sa të kthesh apet Prishtinë i ki dhe 50 vende tjera që dush me raportu gjithësysh që janë qit gjendje është të tmerrshme. Veç kqyreni çfarë gjendje është rruga. Prej rrugës me kubza ku kema atje, domethonë deri qëto kqyreni çfarë gjendje është. Kjo është e tmerrshme, Ta na jo vallahen, qyre, e Prishtina e vërtet që është, është kejt beton, është kejt ndërtim, full ndërtim, se është kryeqyteti i Kosovës, po. Sa ka e, Prishtina banesa ose ndërtim ose beton, shumë bre kish edhe bërllog, kjo është marre çka bëjna si shoqni pasha zotin. Është marre, marre ju kuft. Në çfarë gjendje jeni, domethonë, në çfarë gjendje jeni mundeni me pru një pjesë të gjelbrimit, o vlla. Edhe plus rruga për ka lagjet ma luksoze të Prishtinës. Me konë qit gjendje, ka të kthejsh këtë bërllog është marre. Shikues t'nderum, Unë si Arlind, edhe si shqiptar që krejt, ju bojmë thirrje që për çdo pakënaqësi që e keni në qytetin e juv, në lagjen tonë, ose në fshatin tënd, mundeni mu lajmëru në redaksinë tonë të shqiptar që krejt, ose mundeni me me shkru te Arlind Kahrimani, ku të m'lypni m'gjoni. E unë kom me kun çdo herë aty për juve. E deri herave tjera, ju rujt Zoti e mirë mbeçit.